Kujdes se për kë bën sakrifica në këtë jetë, sepse njerëzit e gabuar kanë një mënyrë shumë të dhimbshme për të falenderuar në fund. Të jep nga koha jote, lë veten tënde pas dore, prish gjumin tënd dhe bën të pamundurën për t'ua lehtësuar atyre rrugën. E bën sepse e do, i do. E bën sepse ashtu e ke zemrën dhe nuk pret asnjë medalje, pret thjesht pak mirënjohje. Por çfarë ndodh kur vjen dita që ti je i lodhur ose kur ata nuk kanë më nevojë për ty, të kthejnë shpinën dhe të godasin me fjalinë më të ftohtë që mund ta dëgjosh. Po pse të detyrova unë, ishte zgjedhja jote. Dhe e di çfarë? Kanë të drejtë. Ishte zgjedhja jonë, ndaj mësojeni këtë mësim. Mos u bëni urë për njerëz që sapo kalojnë lumin e hedhin në erë urën. Ruajeni sakrificën vetëm për ata që do të bënin të njëjtën gjë për.